Sa herë që bieshin ndodhe njëjta situatë në rrugët e lagjes Mark Lula në periferi të Shkodrës. Pellgjet e mëdha me ujë sjellin vështirësi në qarkullimin e banorëve, edhe pse ka një javë që rreshjet e shiut janë ndërprer. Ndon se ka një javë që rreshjet e shiut në Shkodër janë ndërprer, shumë rrugë vazhdojnë të kenë prezencë uji. Një ndër to është edhe rruga këtu në lagjen Mark Lula në periferi të qytetit të Shkodrës. Dhe kjo situatë vjen si shkak I mos funksionimit të kanalizimeve. Problemet sipas banorëve vijnë sepse në këtë zonë mungojnë kanalizime të ujrave të zeza dhe atyre të bardha, duke bërë që rreshjet e rëna të grumbullohen në rrugë me pas të vërshojnë drejt oborrave të banesave. Duke qenë se niveli I rrugës është më I lartë se ai I banesave, rreshjet e shiut shpeshherë grumbullohen në oborre e në rastin më të keq, futen brenda shtëpive. Një vit më parë në një rrugë tjetër e përbërë nga 30 familje në këtë lagje, përfunduan kanalizimet e ujrave të bardha dhe të zeza, një investim në ndërmarrje së ujësjellës kanalizime Shkodër, që shmangu gropat septike që kishin banorët. Mirë po banorët që jetojnë pak me tutje në këtë rrugë, kërkojnë që të kryhet I njëjti investim edhe aty. Në lagjen Mark Lula janë njësër rrugicash të amortizuara, të cilat presin ndërhyrje për rikonstruksion. Disa herë banorët kanë kërkuar investimin në atë zonë, të populluar pas viteve 90.